Velia e pel qytetarve, Tirana në pushtetin e motit të keq shmangni lëvizjet e panevojshme në rrugë sot e nesër. Tirana dhe disa qytete të Shqipërisë u përfshin prej mëngjesit të ditës së sotme nga një mot i paqëndrueshëm. Rreshtje me intensitet të lartë të shiut dhe era e fortë ka paralizuar disa nga qytetet e vendit, ndërkohë që edhe Tirana prej disa orësh u ndodh nën pushtetin e motit të keq ka arsolli dhe rëndim të trafikut, si dhe ka vështirësuar edhe lëvizjen e qytetarëve në rrugë për shkak të ujrave. Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, përmes një postimi në Facebook ju ka bërë thirrje qytetarëve që të shmangin lëvizjet e panevojshme gjatë ditës së sotme dhe nesër për shkak të motit të rënduar, ndërsa fton qytetarët që kanë nevojë për ndihmë të raportojnë çdo problem në aplikacionin Tirana Ime. Ja dhe postimi Veliajt. Sot pas dite dhe nesër parashikohet moti rënduar merr dhe rreshje. Ju lutem shmangni lëvizjet jo emergjente në orët në vijim dhe për çdo problematik. Raportoni tek aplikacioni Tirana Ime ose telefoni 112.